Po. A je ma mirë? Oj, oj. Oj, oj. O, sa se më mëjsh. Se më ka pi krejt. Oh. Oh. Ta pruna të shket mill, ta pruna. Se thash atë ditë se ku mu munu me ju pru mill, që të ta pruna të shket, ndoshta nuk o shumë. Boll, boll. Po e pruna, thash pak, pak, sa dale me bo naj buk naj sen. Dhim tani e dhim kne. E s'qo se ditë mu. Beli valla jam lodh. Se... Valla babë s'di qysh e majt këtë shpirt. As si të hongër kurgjo, as me pi. Më në gjatë neve dhe. Pasha zotin nuk pe di. Ja be, po. Gjynah edhe për ata, po, çka me bo? Po, gjynah, po, burrë, po, problemi o që po na merr, në qafë. Thënë vallai, kesh deri te shpia atij, e di që e pat dek gruja para dy vite. Cillit mër? Atij i smut që o tash. Po, i ki, i ki fol për dore. Ma mor burrë, mo se po na merr në qafë, se ai i smut. Jo, be vlla, se Ai ai ki preka? Po, jo, të në kesh vetëm i ndihmova i Ka, ka, ku ke infektu atë, pas ke me hejz, Allahi. Ma be mos ja koj nanës ai i smut, u ku bu që na dhune. Se di valla, Por na, e, na i ka me jave me muj që jemi të rujt prej tij. Po jo, Se o burrë, është e ka smujnë e keqe, vallaj na në Po gjetë, na merr në qafë krejt katunin. Dal çike tina, lipte ndihma për katun kurkush nuk i ka ndihmu. Po jam Po te katundi ditë, keq mor burrë. ishim kon o vlla. Ka ngu s'ka pak kolli, po nashta ai ma ka nimu be pak. Hiç s'e di. Vallaj mu s'e di mu dorë po m'krohen. Nuk e di, kështu që më kanë bërë. Ja be, s'është të më bërë mu vezese. Po veç veç a burrë se prej se na i preki durt poshtë që aty, mu po m'krohet dora, aty ja nise mu koll. Uha, trupi mu tërqeth, ai shalla, s'me ka Je gjitha burrë, se ka po, prek. shallaj. Se na krejt katuni budall jem, veç ai ka met prej atij naltit, prej atij katunit, në krejt katuneve tjera. Katunit atje na e këta janë të metë, që me ki po që jam ujnë vetit nalë. Po i hall, Shka ki jo bje, dola shka? pak me ju pa, po dola pak edhe me punë. Ani veti, Ti e di, hajrë bash, që ke ti e dole. di se unë dal sare edhe me të pa, ama sot jam ardhë ma shumë për me punë, jo vetëm me të pa. Për që mujna, nashta mujna me të nimu, shka E të di se ti krejt katuneve ju nimane, me ato bornat e tua që i marane sent, une sot takova një qik ati, te ai katundja gje poshtë. Po, E babën tha e kom smund tha shumë. Po baba i atij më nxesi mirë të frejnë. Edhe pak tha kullitet, po, edhe i lodht krejt mo për tokë ish bo. Pak folte, ama shumë pak. Edhe i premtova se ku me bo çmos për me i ndihmu, se e disha se ti ki naj sebeb si mundesh me e bo me i ndihmu atij. O s'dim, Shku për jo dorë, shku për jo o dorë. s'dim e ka bre. Ku po thamë, o O këtë këtë gjy. O gjy kështë më kallë. Mërë dhe ujë, bo. Ah. O çpo. O pa. O që Po që të ujë. Shku thërë dika, qu shku thërë dika. Oj. O që O. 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 Bob, o Bob, Bob qu, Bob. Bob, mos na lërë, Bob qu. Qu, o Bob. O Bob. O Bob, mos na lërë, Bob qu, Bob. Bob, mos na lërë, Bob, mos na lërë, se no, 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 Bob qu, Bob. O Bob. Bob qu, Bob. Oj, no. Allah, bismillah. A erdhe? Erdha, ça bone? Po kur gjonë vëlla be bir, unë që to të nejtën. A kena i kush? Po jo, bir, jo, kush me konë? Veç ti sa ke që tu, që ato punë shka e kryta me që ato ilaçet e mija. Ti shka bone? Mirë, vëllai kur gjonë. Kesh e dhash ilaçin, ja qita poshtë atina gjali dajës. Po, a? Po. E morë edhe eci. Inshallah i ban hajr. Po, bir, unë ato adetet e mija qysh i kom shnosh shumë e shumë tjerë, qashtu ja kom bo edhe atyne. Inshallah, qysh o ma mirë e ma hajr, Po bënëm, po se i ban hajr, i ban. Unë atë Se ka qare, është punën ti se teme ki e sefte, kryte. po se ki sefte, no. Inshallah ndorë Zotit edhe ati ja leton as mundje se gjynah është, si thujnë. Ja la po bënon gjëna po. Ani mo kur nita ato qika që shi kishe, shka kish, mu dhëmt edhe mu, po E, S'ka më. maj non. Mjeri aj për ta. Po inshallah, mas janë reqëm që t'i laq. Mas ja bone gati. I ban hajr. Po nam që ka kujtu edhe e djali me dole me hecë, me ta përmend tyje. Se kush, kujnë e ka shku menja, a njeri pa një, pa ditë. Ku me ditë? Kur të ka gajle non njeri gjon ku je ku si. Kur të është në zërë. E po, inshallah krejt gjojnë ilaçe shnoshën e, si thujnë, nuk ka marrë me darë me lyp. Ilaçe Jo, bënon, për s'është pështim. marre, nuk është marre, po. Po edhe nuk ka gjyna me i bo, qështu sevap, me ju dhonë ilaçin e me kërku ndihmë pi teje. Ma shumë ushtohet ai që kërkon ndihmë pi teje, se sa ti që mundesh me i bo diçka. E po të thashë non. Kush është i ihtijaçlia, gjithmonë ta gjon derën. Ku je ku si? E valla, une nuk pritoj, në gjysë natës me ardh dikush me më thonën, aman qështu e kam hallin, mundona me ja kry punën. Se ti i baj po më dhimet, inshallah veç Zotin i mon. A njeti atë njëria? Po. Inshallah, Zoti e ka ndurë. Se unë për veti si një kërkon, po inshallah kush ka smundje ja largon Zoti. E nimon, se keq është. Se di jo i non, po me pas mojt edhe mu më pas mësu ka dale me nrejt qështu i laqën, shpin rejqte. E, kollaj është me dashtën, po kush dush, se ka dal dal edhe ty ta lon këtë zanat, se unë e sërnoj gjithmonë. Alla non, isha E? mësu me qef. E, valla, po, Se ti mirë thahet sot për nesër e nuk në gjithmonë të në. po, valla. Gjinja na i din derën i non, vin lypin i laq apet. Hajde djelem, se ka dal dal edhe ti mësohesh, që? Venin ku është ai bari, ta kom kallzu. Po, Cili po. bari është, kom kallzu. Ti vetë qysh duhet me përdore, me ndreqën, edhe ata të mësoj, tana fjalë nuk duhet di me thonë diçka, veç lutje të Zotit, po, kush u faltina. Po bënon inshallah mësu në kadal kadal bashkë me ty, edhe të këshyri qysh për bane, qysh për marame. Po ti a i thau ati djallit që në të vjen në të kallzon si të bon ma mirë, ta dim bile edhe na. Po, i kom thonë që më na kallzu si ti ban mirë. Vallahi kam qef me një për krejt kusht janë smute që kanë nevojë, po se di, disa kallzojnë, disa nuk kallzojnë, hiç ç'a me bë. Hajde non se marra bere, të na vit kallzoj kismet inshallah. Inshallah i Inshallah ban veç i mirë. ban hajr, qaq, qaq. Jo. Hajde qysh ai si ja dhash ilaçin ai dol. Me të shpejt, me hec. Ngrati u konë burgute për të smut. Kur t'jesh nevojtar duhet me hec me njëherë, hajt e kalon njerin, si thënë me shpirt në përdhom, duhet me shku, jo me bon asgjo, hajt se ve dikur e diçka. Edhe e ka dalë, si thënë, për sevap, i ka zatet edhe hajt. E, more zot, ishalla i ndihmon qiki ilaçi, se shumë janë të mudhimt ato fëmi. Di fëmi jetim me met, edhe ftoht edhe sen, s'ka kush me ju ndihmu mo. Edhe katuni i keq, s'ju ndihmon askush. Hajde zot, ishalla i ndihmon. Hajde, po bo. Baba, po ti të shumë sëmurë tu të dek. O baba, jam të dek. Qa keni që, që sa? Qa bo? Po baba, jam është i sëmurë. Hajde. Jam të dek. Ku e ki shpi? Hajde. Jam e katunit poshtë. Hajde. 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 Hajde ma shpejt. Allah e benon, e be. U bona, u bona marak. Pse? Po, nuk e erdhën be as haber me dhonë kur gjo, as sa ka bo mirë ai njeri, as ka bo mirë. Po hobe djali jem se edhe pak e kot vjen ai farë lajme, ai farë seni. Ti marak e bon për qëto, marak e bon me të mësu edhe qysh me, me ndreq ato bona. Jo be nonë më mësu, ka më mësu, ki më mësu kismet. A po. Ki më malon që që zanat, ki më malon se ihtijaqlia ta na i derën. Unë ta lo amanet punën edhe amanet ta lo që kuj mos mi marr as një cent. E qysh me punu në pa pare, a? E alla pa pare për shpirt tonin. Ndash me pas shpirtin e pastër i nimon qështu, se sa me pare nuk ban ashtu, se gjynah, a ka, a s'ka, a, a s'o gjynah? Ai nane ihtijaqlia i gjon paret. A jo, bash qaj s'un gjon, se ai që asi ka pare nuk të vjen, ai shkon tjetër kah me pare shkon. Wallahi, hani be nonë, hani mos që po thu ti qashtu. Eh. Nona ta mësoj zanotin, po edhe të tham që kur mos ka bë me u marr kurgjo. Për shpirt tonë, ndash me konë ma shpirtin ma të pastër, ma të qetë, gjumin si gjumë nuk thujnë, haram të kofshin këto pare edhe ti dhash edhe s'o m'banën hajr. Wallahi be nonë, hani mos i po thu qashtu, qashtu, qashtu e bojna. Eh. Pa, se di unë kështu menu me dal ka katuni, a gje poshtë, me këshyr mas pezatetin a i kanë, mas po thot naj kush naj sen për atë njeri, a. Ani, ti edhe del. A me dal te zadruga e Shabanit, a gje, nashte, aty ku po mbledhen burrat krejt kanjëherë, a. Po. Nashte fol naj kush naj sen. Del naj fjala, naj llafa, naj... Munësh me shku ka dal dal, ku të munësh, ndash te zadruga, ndash si del dikun e sheh dikon e vet, edhe mos e pash këtë djalin ti e sheh dikon thush shka i ka punë be qaj njeri. Vllai non, s'po di veç mirë ka ka me dal une. Ani. Po dal une, po shkoj atje poshtë, edhe po kqyri e kismeti Allahi ta bi një haber. Ani. Inshallah është veç hajr e mirë. Inshallah, inshallah. E, a më të marrë naj sen te zadruga? Jo, po sha nonën. Çaj ka edhe sheqer ko? Çaj ka, sheqer ka, Ani. krejt i kena. O kryna. Unë po Edhe nuk eci. është mirë me thonën s'kena, s'kena, krejt i kena, tanat mirat i kena, çu del, hec ka dush për mu mos ki gajle. Allah, bismillah, hajt se të na vi, vi ja bok te shpia. Shi, a jeni, a jeni atë, a jeni atë. A po rritni po? Shaj të po, kaj të shku? Vallahi, ka shmal me do dru tu marrë, këto qikat për masë ishin konë të më thirë, babën e ka pësmu. Ka të marrë që të ishtë smu, s'me di se një kur për ta. Tha ashtu dek, tha po më qërë shpet, tha se... A te qajni të shkua? Po. Hajde që kam mirë shkujna bashkë, hajde shkujna bashkë. Hajde. Mos u bani marak se bëhet mirë. Isme! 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 Po, hajde, hajde, se më nduket, po më bashkaj. Hajde, kohë më shpejt. Më duket, po Opa. më kalon. Moje biçke të jos, moje. Jo, gjallo. Hec vonja ma shpejt, hec. Hec ma shpejt. Baci Ismet. O bac. Baci Ismet. O bac. Bac. O bac. Baci Ismet. Qu be bac. Qu se fëmijë një kelon, o bac. O bac. Fëmija vet jon. O e bi, hec më shpejt! O bac, hapi sytë, o bac. Hapi sytë, bac. Bac, bac. Hapi sytë se fëmija vet, o bac. Kush ka me i rrit, o bac? O bac, fëmijën vet i le o bac. Hajtë se ishalla Zoti tash si ta pish këta, ka me shëru. Valla. O, Ka bo këto? Qysh Qysh a e mirë? Shka bo në qikë këtë? Erdha të shu afër dita me lujt, po më kallzoi që e ka bobën smut. Ju shka dullët dhe? Vallahi, unë i po ashtu në të shmal, këtu më theshin, ogj, ogj, tani më ka qika që ka babën smut. Po, është më shku. Po ti që do? Po që unë halla ma ndreshin i lash, ja prënga këtë. Po ma mirë, mos u bon një merak, ma mirë. A o ma mira? Po, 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 Se unë për që ato dula, u bona marak edhe për që ato kështë ortën. Vëlloj, po tash ajo qikë e vetë do t'i dhonë pak, po kur erdha në fillim, shumë me tut, hinëm brenda se ece shkoj baba, shkoj baba. Edhe mendova se për një me amon mirë, kur u... E shi që rozë. E që tash ma ki ik një gojlet mo. Po, vëlloj. Se u pa ta bo marak. Edhe nona më qoj, tha shko merr vesh se s'na pruni as një haber, as një kurgjon, a dula me monë. Jo edhe unë tani sa ja prona. E shi qërë, që më Mirë shtirë. në brenda bashk, po baci ma mirë, o baci Ismet o mirë, Shi qërë, shi qërë. po, inshallah bohet edhe ma mirë. Amin, gujat lumt. Po se unë s'e di çka. S'e di çka ka ndodhur. Po. Çka është puna ti? Po, unë isha të kalu rrugën. Po. Edhe e takova çikën e vet, më tregoi për bacën të Ismet. Po shkova te halla, se halla i din këto punë. Ato, po. Po, edhe thash oj hall, e kom taku një çikë, më kërkoi ndihmë për babën e vet. Po ani halla tha ta rregulloj, tha çoja, tha çka ti lash, tha edhe i shërohet, tha mine. Inshallah i bëhet më mirë. E boba, o ma mirë. Ma mirë o baba. Që e beso baj që marak, a peshe që gjinët i lanë. Po, po, mirë, o, ka mu bo alo ma mirë, ka me nis edhe me punu, edhe krejt. Edhe ti ki me nis me shku në shkollë. Shi qërë, shi qërë. E, shkolla, mo. Po ka e kin marrë me shku ti qëtash? Po, edhe unë do eci ka, ka shpia, po mbasi o ki, një t'i kallzoj edhe hallës se ma mirë, o. E shyqyr. Edhe unë të ja qej që ta bje nonës, se gëzohet edhe i ba qefi. Po, vallaj, po, se boll mirë ka bo si ja rregulloj që këtë ilaç, se kuku për neve qa na kish gjetë, vallaj. Po qysh e gjatë bratë ilaç, a e gjatë. E nona, ja ka lon amanet nona e vet. Gjyshja, ja ka lon amanet edhe ja ka lon zanatin, qysh me, ku me gjetë ilaçin. E që tash unë jam të desh me mësu prej nonës. Vallaj mirë ja bën se ko ka zanat i mirë. Vallaj, I nimu njerëz, s'ka ma se vallë. Peshe që nona, kogja shumë ja ka nis me bo mirë edhe t'ju bo hajr njerëzve. Edhe unë e kam nijet inshallah me emën të Zotit. Bob, qu, qu, më s'dale, qu. Me na për neva, Bob. O, Bob. Bob, qu. Qu, Bob, s'dale mu. Edhe mutrën, Bob, me na për neve. O, Bob, pije pak qaj. Bob, qu, Bob, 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 qu, Bob, Bob, s'dale, Bob. O, Bob. Bob. Bob, qu, Bob, qu. E kjo ajo çik e madhe, e bocit Ismet. Çika vet, a? Po, e madhe, kjo. A be çik qysh a baba? Mirë, mirë, o Bobo. E, zot shyqyr. Faleminderit. E, zot shyqyr. Që faleminderit për juve. A E, për ti zot mirë, o shyqyr. Bobo, më së mërzit. Bo, bo, qu faleminderit shumë për juve, kejve. Po, gjo, vallai, Se na keni inshallah, ndihmu. Bëhet baba ma mirë. Se, Për obligim e kena be çik, na qështu, me bo mirë, se unë për juve nesër, na për juve. Ja, po, që është, faleminderit shumë. A vdëm me Imrana me po bobën. Hajde. Lute. e gjuna shumë po më dhime, vallai. Po për ditë, po, po, qu, po për ditë. Bo, bo, mirë. S'ka dek. Bo, bo, s'na ka lon. A ke bo ma mira? Po, po, e mirë. Të thëshe që bobo s'na leve. Kompenson të kë. Allah. Zotë i madh, s'na le kur. Baba i furt. E më di po që i furt, e s'më kalon. Shyqyr hallë paska pshtu. Hajde më njofto, baba, Fërdita jam. Ah. Ah. Baba ka thonë që si lokur. Ah. Ah. Qaj, baba? Ah. Hajde vlla, po largojmë edhe na, se shyqyr baci u bo ma mirë. Ani be mirë, hajde po ecmi edhe na se. Hajde. Hajde qit. O, sa shyqyr, shyqyr që bomi baba ma mirë, që u çu. Faleminderit o Zot, e faleminderit edhe atij, që na ka nimu, e s'na ka harru. Faleminderit Vitina që na i pruni ilaçin, se këta kojshia s'na ka nimu hiç. E ky lehe që na ka pru me hongër bukë, po s'e pasna dit që edhe ilaç ku ka konë tu kqyrë me na pru. O, shyqyr o Zot që bomi baba ma mirë, se s'di ku kishim metë unë e motra. Ishalla çohet ma shpejt n'kom veta. Ah. E atina, me çka të muna kena me ja kthy. Edhe Zoti ishalla nimon edhe atij, edhe familjes vet. E tana të mirat jep. Edhe baba di që kur çohet, Ko me ja kthy. S'ko me lon me qikaq. O bir, Ka ke, a shka bona, shka të ke lodhë kështu, a? Shpyrt jam lodhë, ka s'jam konë. Hajri. Dola me morë qat haberin, poshtë katun. E, tu shku te poshtë, e zatita djalin e dajës, këtë voglin. Po, a? Atë mollën që keme marrë ilaç. Po, po, pe di. Edhe i shkon bile me çikën e atina të smuntit, edhe me çikën e atina djalit dajës, atina të madhit. Edhe tu bo llaf, tu, e ishin kanë pas mërzit ato shumë. Edhe tu hecë udhës, ishin kanë tu shku te, me kqyr çka u bo. Te i smuti. Tash hajde se edhe unë po vi se qanej na janë tu shku. Llaf muhabet, llaf muhabet tu shku do tonë, kena mrri te shpia, shamë të mrri te shpia, Ethe, tu kqyr çka po bëhet. Nafaka e kish pru ilaçin bash në vakt. Edhe kur ka dalë, tha, Zoti ka desht qaj ilaç, që ja marove ti. Zoti ka desht, tha. O, tha, i shkon derexhe degës. Si ja kanë dhonë, tha, qat ilaç, menjëherë sytë i ka qelë. Allah shyqyr, o Ishin konë tu tranu, aj nonë, ishin konë tu tranu, tu tranu, mos ve. Ishalla Zoti s'punon keq kurrë. A pe sheh qira qaj ilaçi që ja dhanë, e i ka bo hajr. Allah shyqyr si thuj se boll më dhemshin ato çika edhe aja e vogla edhe kjo e madhja që Po kajshin ato çika tana ajo çika madhe mo tu thonë o deq o deq po Zoti kish desh taman ja kish dhënë ilaçin ishin kanë tu tranu ishin kanë tu tranu. Po qysh more bir qysh mos me tranu. Dy çika me met dy sabija në shpi, tona shka, shka me bo, ka me ja mbajtën. Vaj, nonë, shyqyr që ka dalë zoti ilaç. E vëllai kalon zoti ilaçet. Edhe pi mjekut, edhe ilaçet popullore, që ato duhet me, me ditë, me, me ditë mu sjell, si me të smutin, si me fukaron, si me pasunin, se ai pasuni nuk vjen, kërkon me të lutë diçka, po qaj fukaraja, qaj që hjek, ka nevojë për ty edhe duhesh mu munu mi bo ilaç. Ja, moj nonë sa urimin e kena marrë na, tu na uru e tu na tu lut për neve, shyqyr që na i gjet, zoti sha nja me mirë i baftë asaj, asaj grue. Po, qëto lutje kanë ra dhe si jam ma mirë jam, pasha zotin ve këto vjet që shikam, bile bile shumë mirë jam, por zotit shyqyr që ma ka dhënë zoti qëtë mene, mi nimu dikujna, edhe, edhe ti nimoj kujt munësh, mos thuj, o qëtë punë nuk muj me bo, se në të mlutin një se s'u du, po kut nin që ka nevoj dikush nimoj. Pasha zotin më ka shku një mene i nonë, Ti që tha mos m'ju luj pare, vallai gjynah se sha e kom pa në atë gjendje që i pashë edhe qikat. Po ai që don, për shembull, ta jep vetë çka don, sa thojnë sa mi pelqy, a di një, një pare diçka. Po, për adet. Veç sa për adet sa mi pelqy, a me fol me gojë tonë mi thonë që kaq bëmi, ani të bëj qare mos gabo kërkon hiq djali jem. Ja, pasha zotin e non njëri, sha kom pa. Jo veç qëto, Po shka të punon, shka të diçka, kur mos i lyp kurgjo. Ki mu mësu no. Kismet me emën t'Allahit ki mu mësu edhe kujna pare, kam me ta dhon besën që s'kam i lyp, sha kom pa me sytë e mi oj nan, mu po i ke edhe mue. Qe, une boll kum hjekën po qe pleqnia m'ka ardh si a ma mirë. Tana ont rrafsh e plot jam se s'kum menu kurrë për të keqen e kërkujna. As që menoj. Jo, Edhe ti mos meno kurrë mi bo diçka keq dikujna. Se thujnë një fjalë, shka t'ja menon dikujna... Qashtu të kthehet për veti, s'ka fjalë. Jo, djali jem, ja. Po shyqyr pi Zotit koka qaj njeri mirë. I e dhanë ta puna që ta verë. Shumë, shumë faleminderit edhe pi te, po edhe pi atyne që s'na kanë harru, na kanë çu fjalë. Inshallah gjithmonë nina mirë për atë Ah moj nonë sha kom pa me sytë e mi mos pasha Tu hjek ashtu njerëz tu mërzit Mërzi e madhe. E mor djali jem pa shpirti nuk o dalldysh me dalën me fluturu po qashtu tu hjek ai e tu hjek kta fmija familja vet tu hjekën me t'smutin osht zor me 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 nejtën. Shtirë valla nonë shtirë shtirë po shyqyr Zotit i doli ilaç. Allah shyqyr. I doli ilaç i doli. O Zot, mos e le kon me hjekën, nimoju krejtve, edhe atina. Amin, amin, amin. E more bac, qa është puna qatij Ismetit? E vallai baci, do të kallzoj prej fillimit si ka ndodh puna e Ismetit. Se u çudita kur të pashë në shpi tina, thash. Merrte ja baci nër një cigare ta kallin, se... Jave, jave se... Kalle, kalle pi bacit një. Në të vetera. Qa o puna ti ja? E si kesh të kallzu. Isha tu kalu ka shpia e Ismetit, të shkoj te ara te gjeposh. Kur e kshira, çike tina, tu kajt. Qa ja që dul? Po, po në herë s'e njofta, as unë s'e njofta. U afrova nga, thash, ndoshta mos e ka nguc najkush. Thash, oj bi, pse kan e di? A të ka nguc najkush, a? O, tha, kum dalë tha me lyp tha bukë, tha, krejt katunin, tha, e kum hec. Si asnjë, tha, prej katunit, tha, s'um ka ndimu. Le, tha, se s'um ka ndimu, tha, po edhe më kanë përzonë pi shpije. Nalëm qaty pak llaf të bo, t'i kallzu, po merr djena e veta, thash, e kujt je, më kallzoi, tha, e Ismetit jam. E, thash, të premtoj, thash, se une ku me ta bo qaren, ose buk, ose mill ku me t'gjetë. Edhe u nisa une për ka shpia, tu hec rrugës tu mendu, se jo se edhe na sa kina shumë, po, thash pak me pru ka na, pak me i çu, thash se gjynah. Edhe m'u kujtu halla, se ajo po i rregullon do barna për shërim. Çdo kusht ajo shkon merr. Pastaj i thash oj hallë, e kom thash një dert, tha urdhno. Çfarë derti ki, e thash kështu kështu, thash baci Ismet, thash i katundit e një poshtë, thash ish i smut, thash nuk e di far smundje kish, thash po ajo çika si ma tregoi pak a shumë, po i mirret frima, s'un po çohet në kom, tha ani tha se e di, tha unë, tha se ka ndodhë kjo edhe ma herët, tha po do ta rregulloj, tha një banë, tha edhe ja çon, tha kur të shkosh. Pastaj kalova unë Ati pari kalova te shku për ka shpia, i takova do kojshi, bacit Ismet. Po. Po dhe më tregun, tha ka ishe, ka dole, thash he, kesh, thash pak heca. Ato u tutshit. Jo, po më kishin pa te baci Ismet në era të i afër, të i fola së çikës. Jo, mu na fol, jo, mu na fol, tha se baci Ismet tha e ka një smundje në gjitë, se ti ishe kon një ditë te ato, Edhe erdha në shpi unë. Mora pak miell, ja çova miellin, u kthejta apet në shpi, tash jom te e prit hallën thash me më thirr me ja dhon ilaçin. Ma pru halla ilaçin, ja çova edhe kur ju pashë ju gati si patatar. Po jo, unë e kesh në mal që aty me do dru të marrë, disha dikush të më thirrë, o, që, o, që, u bo, kur u ktheva për mas si pash qikat të ngajshin mush frymë. Tani më kallzoi, tha e kam babën smut. Po se di isha unë e kajt është ajo qika, që s'e kom pa unë, sa e vogël. Po e vogël e qika, po boll keq edhe unë, sa mrina me ja çu ilaçin, vetëm kur ka dalë ajo qika, o, hajde se vdiq baba, edhe mo, te ngajt u futa mrena, po kur e pa shyqyr zoti, nuk isht ashtu si më tha ajo, ndoshta vetëm pak, i ka ranë pak në sense. Pa s'ka ty Ismeti naj djalë naj sa? Jo be s'ka as djalë as sen, vetëm qëto dy qikat i ka. Edhe gruja ma herët i ka dek. Qysh kanë vnu këta, dita? Se di vallaj bash edhe unë isha tu menu, thash hajt tani i kina ndihmu na. Po thash ma herët kush ju ka ndihmu se. Po që ta dhe? Po s'ti nimojke kërkush tjetër, a? Jo, jo, jo. Krejt katuni te hik, se baci Ismet e ka smundjen, Edhe krejt katundi te hik pi atin. Po de po po. Shqyr që paska zatet në ty ajo çik e ka njerëz të mirë hala. Vallai po mu merr gjynah une sa i pash thash s'pari herë e çova mendjen thash si me kon çika jeme. Dale t'lipje bukë mos i japën erdha shpejt e shpejt te shpia e mora qat mill që e patëm pak pak lash për na për me hangër edhe ja çova vallai se shumë keq m'erdh. Po, Mirë ke bo, mirë ke bo. Inshallah do dal apet ka mullini atje, kom edhe pak kallamoq pa çu, si ta çoj atë kallamoq, ta bëj mill, gjimsën e nali për ne, gjimsën ja çoj bacit derisa të shërohet se shumë keq o të marrë për ata. Valla po se s'paskan as djalë as tash ky sa s'un punon një herë as. Jo s'un punon, baci ish mo thush se për vdek, po Ishalla tash halla si ja ka bo ket ilaç ka me i ndihmu ta more veten pak edhe ki ndoshta del në punë. Po i duhet se Po vallai se. Njerëz janë duhet me hangër duhet me pije. E mër bub, shyqyr bune ma mirë. A faleminderit me babë. Se valla na ke tut. Menu këta që për një me shkuve e na love. Alo baba se. Desha ta marr veten pak. E shtrëngona se tyve. O pasha zotin. O vallahi tanë kohën men veç të ti ju tyve kom pas. O bab, oh. kom pa ondra që ki mu shnoshë, apo shnoshë. Ani që i kam. Ki mu qua Ta ka plotësu Zoti të shihen, inshallah. Ki mu kall, më ke kallëzu se aje pralla që ka mu shnoshë e qika. O ti u shnoshë, që ashtu. Po për që i kam, po për pasha Zoti. O vallahi. Fort më ke dhimë, ta. Oh, ma. Oh. Veç të e ba ma mirë. S'na mirë, na. Ma mirë jam që që. Ma mirë, ma mirë jam ku. Ja, Shalla kërkan se gjallë. E di që që i kurë, no. Oj, kur më thesh ja pëdër. Supa pëdër, ujë, pëdër. O, sikur më... O, s'di ti. Po ma mirë jam shyqyr. Ja, bo, shyqyr. Inshallah. Që ai na i pruni. Qa qaj, Po bre, qaj, nimoj. unë se di qysh ku i keni gjetë atë ilaç veç. Valla baba son atë atë njerin se njofsha, a ishe i një katuni tjetër. E Si të bëj ma mirë qika? Kena më qu të trete, kena më qu. E me falenderu. Po, valla baba. E besa edhe një bakshish të mirë me t'ja dhonë se. Kju, kush e ka besu më se? Unë se di qa kja ilaç veç. Qysh po kallzoni ju, me do banishta, me do. Qashtu më. E, po zoti i ka lënë, valla, po. Po që ato do të me falenderu zotit, në. Por bukën e gojës, Valla Por baba, nuk e përgjën. e për shnet. sa e gonë t'i smut në ka një mu shumë. Edhe për Një qika. bëke, tana. Do Si me ja të- kthy. Si të bëj pak ma mirë, me mi kujtu krejt, kush, ka, qysh. Se kjeve kut kismet ka pak kena me jau kthy. Do zoti na nimon, Këta kujshia valla bo ma u tun, sa keve t'i smut të duke me thonë që po na një mujnë, mos me të bo ty ma keq, që duke me thonë që është veç, s'na ka Ah. një mu e valla bo. Ani, ani, po qëre. Edhe ma zi, u të qenë që e ki smujnë e keqe. Qaj që s'nimon. Unë s'po tham që ja kthen zoti se inshallah kërkujt që kjo që mu nuk e gjonë, po. Pasha zotin keq e vështirë për secilin. Po të kallzova këtë kismet, kena mu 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 munu mi neru krejt që ata që në kanë neru. E sidomos që atë farë, që kanë nejtë që t'ilaqe. Këtë baba kam jau kthy, po shyqyr, shyqyr ju që keni bo gajret, jam keni nejtë ngat, e sidomos ti që s'je mërzit, o shpirti i bukur, o pasha zotin mene, që atë smujet e mija më sheshe mene më roh. E ki mu qëmë kom, e ki me punu. Jo, ku po. Qështu, qysh jam të marrë vetin, ka pak, ka pak. Pasha zotin po, po më duket e. Oj, vallahi, veç inshallah për ditës sot dhe veç të mira në këtë shtëpi. E juve i rujt zoti, e ju shpërbleft zoti inshallah me gjitha të mirat. E faleminderit juve, këtë atyre që kanë bo gajret e që janë mënu me bo mirë për mu. Më bo, ke ku gjo në kë. Ja, është, është, qysh është, ja. Ku gjo nëse Me pos një smut, kanë thonë edhe ma herët, po unë qëta shu vërtetëve. Një smut, në shpi, ki shpia e në smut, se aty s'e konë rahat. Ti men të unë e vend se me dalë me lujtë, me bo në i sen pak ma. Ma knaqë rinin tonë ti, i ki mojtë men të unë. Që ata po thëmë. Inshallah kërkuj që bje. Po mirë, mirë, mos e bëni marak se. Pa pa shane. Ah, ti ma zot. Mirë ka më ba, mirë, mirë. E jo ma bëni hallall se bele vëllai më leu. Ani ti më i ki, o, Ata vide uj bo, nëse. edhe i kom të ishtu më se nuk po veç. Jo, ma mirë, ma mirë. Pak, A ma dhe mirë se në ujë, pita. ta bëka, ta bi. Ani, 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 se lypi, lypi, unë mos e bë marak. Po mos jo drejtova qështu, mo mos e tutni se s'pe besoj mo që unë kop qaj arona. Baba, Oh. a që m'ja bona babës do bukë? Se do Aj ke. bo. Ani, faleminderit. Zoti i rujt. Zoti është përbleft. Qa ki nevojë na i sa thena, na këtu jena. Ani. Hiq pa marak. E, qikat e mija. Mos la zoti pa dikon shpesë. Ha. Mos ishin konë që të dy, unë. Ja. Ja, më zoti i madh, faleminderit. Për forcën që po më jepe. Faleminderit që ja kishti menën e mirë krejve me më mu. Inshallah ka pak ka pak. Ja kthej keve këtë të mirë. Uha.